kauhea pyytive. Kauhea pyytive. Juha. Komunikimi. Mirë dita gjithve të nderuar miq, mirë se vini në koha e pyetjeve, gjuha dhe komunikimi. Do t'jemi bashkë deri në orën 13 dhe si çdo të mërkurë dhe sot kam derin dhe kënaqësinë të kem në studio këto çaste një ndërgjuhëtarët më të mirë njohur, akademik, profesorin ton, Emil Lafe. Profesor, mirë dita dhe mirë se erdhët. Mirë dita dhe mirë se ju gjej. Profesor, deri më tani, sa është vërtetuar shkencërisht lashtësia e gjuhës shqipe? Po, për të nisur këtë çështje duhet të shpjegoj që gjuhësia i ndan gjuhët e botës në familje. Në një familje mblidhen, bashkohen gjuhët që kanë një prejardhje të përbashkët. Dhe këtë quhet klasifikim genealogjik. Në bazë të këtij klasifikimi, gjuha shqipe bën pjesë në familjen e gjuhëve indo-europiane, bashkë me për shembull gjuhët që quhen germanike, si germanishtja, suedishtja, danishtja, anglishtja, gjuhët romane, siç është latinishtja, italishtja, spanjishtja, frëngjishtja, gjuhët slave, siç është rusishtja, ukrainishtja, bielorusishtja, polonishtja, çekishtja, bullgarishtja, serbishtja, kroatishtja, slovenishtja, maqedonishtja e tjera, edhe këtu hyn dhe gjuha shqipe, edhe greqishtja, edhe armenishtja. Këto janë gjuhë që kryesore në këtë familje. Tani, në lashtësi, në atë lashtësi në kohën antike që njihet, gjuha shqipe me këtë emër, shqip, nuk është njohur. Gjithashtu, në mesjet, gjuha shqipe në kohën e Skënderbeut, është njohur me emrin arbresh, gjuha arbreshe. Dhe shqiptarët që u mërguan në Itali, dhe ata që kanë mërguar në Greqi më përpara vdekjes së Skënderbeut, nuk e din fjalën shqip, gjuhë shqipe. Ata thonë jemi arbresh ose arvanit, si që kanë quajtur veten ata të Greqisë. Fjala shqip dhe gjuhë shqipe është relativisht e re. Dëshmohet te Gjon Buzuku. Buzuku ka në një vend atë thotë që vjen me thashën shqip, që do të thotë në gjuhën shqip e këtë gjë. Shqip ka dhe kuptimin qartë, po ta them shqip, do me thënë po ta them në mënyrë qartë që ta kuptosh. Si ndodhi që nga gjuha, nga emri arbresh në shqip, u bë ky kalim që shqiptarët nuk e quajnë më veten më arbër, arbresh, dhe gjuhë nuk e quajnë arbërisht, po e quajnë shqip, dhe veten e quajnë shqiptar, dhe vendi nuk e quajnë Shqipëri, në vendi nuk e quajnë arbëri, po e quajnë Shqipëri. Kjo është një çështje që diskutohet sot, kur ndodhi, ka ndodhur pas pushtimit Osman. Kjo gjë. Tani, në qoftë se nisemi nga kjo që kemi gjuhë shqipe me këtë emër është relativisht e re. Po gjuha shqipe ka dalë nga ajo gjuha që quhet gjuha arbëreshe. Dhe gjuha arbëreshe me të gjitha gjasat është vazhdim i një gjuhe të një fisi, atë disa fiseve ilire që kanë banuar në këtë territor ku banojnë sot shqiptarët, sepse historia, arkeologjia, gjuhësia kanë vërtetuar që shqiptarët banojnë pak a shumë edhe sot në ato territore që kanë banuar në kohën e lashtë greke dhe romake, do me thënë në kapërcyllin midis epokës re dhe epokës vjetër në këtë periudhë. Edhe më lasht, akoma, po këto janë gjërat të pa dokumentuara, kjo që historianët greke dhe romak kanë dokumentuar fiset ilire i përket kësaj periode. Pra, të gjitha gjuhët vinë nga do një gjuhë tjetër. Kështu për shembull sot ne mund themi që italishtja është një gjuhë e re. Italishtja dëshmohet si italishte nga shekulli i 8. Më përpara ka qenë latinishtja. Me dialektet e saj, nga ajo doli latinishtja. Po, latinishtja nga ka dalë? Ka dalë nga grup gjuhë që quheshin gjuhë italike, si që kanë quajtur, dhe ka ajo është përfaqësuese kryesore gjuhëve italike. Të gjitha gjuhët slave janë gjuhë të reja, sepse dikur ka qenë një slavishte e përbashkët. Nuk ka pasur në një periudhë as rus, as ukrainas, as bielorus, as polak,
as serb, as bulgar, po kanë qenë slav, slav në përgjithsi, fisë slave. Pastaj ata u diferencuan, u ndanë, u veçuan në për teritore të ndryshme dhe u bën popuj të ndryshëm. Po kështu edhe popuj gjermanik. Nuk ka pasur që në fillim anglez, gjerman, holandez, suedez, danez, norvegjez, kanë qenë popull, një popullsi gjermanike, quhesh. Dhe kishin një gjuhë paka shumë të përbashkët me dialekte. Këto dialekte, me qenë se këta popuj u ndanë dhe shkuan se cili në për një teritor të saktuar, duke u zhvilluar se cili me vete, u vequan kështu dhe u krijuan këto gjuhë që dim sot si gjuhë gjermanike. Si... Pra, gjuha Shqipe është një nga gjuhët e familjes indo-europiane, e trashëguar brez pas brezi dhe buron nga jo gjuha mëmë, ose nga ato gjuhë indo-europiane nuk është ka qenë një gjuhë e vetme, po kanë qenë një gjuhë me një numër dialektesh e saktuara që kanë qenë të afërta dhe pastaj kë familje, me qenë se popujt që e përbënin u shpërngullën, fiset që e përbënin u shpërngullën nga stepat e maleve urale të detit Aral, të Azis, aty ku është sot hapsira midis detit të Zi, mbi detin Kaspik, andej në ato, atje mendohet që ka qenë adeu i pari tyre, disa shkuan poshtë në Hindi, në Pakistan, se dhe ato në Afganistan, në Iran, janë, dhe këto gjuhë janë gjuhë indo-europiane, disa morën rrugët për këte nga Europa, nga Balkani, nga Europa perëndimore, e kështu që të gjitha burojnë nga ajo bashkësi dialektesh indo-europiane. Profesor, qëndrojnë teoritë... Në këtë bashkësi dialektesh indo-europiane, gjuha Shqipe nuk ka, ose ajo, si të thuash, ai fis, ajo para gjuhë nga cila dolish gjuha Shqipe, nuk mund të thuet se ka një pozitë më arkaike, më të vjetër se të tjerat. Është aqe vjetër sa që janë edhe të tjerat. Ka pasur hamëndje, supozime që kjo gjuhë si Shqipja ruan të thuash forma më të vjetra të gjuhës bashkë për bashkët indo-europiane, por këto nuk janë pretendime shkencore. Gjuha Shqipe, ashtu edhe gjuhë të tjera indo-europiane ruajnë edhe format më të vjetra, edhe forma që kanë dalë më vonë si pasoj e evoluimit, si pasoj e ndryshimit. Gjuha është një fenomen shoqëror që ndryshon me ndryshimin e shoqërisë. Pra gjuha Shqipe nuk duhet na gënjej mendja që të themi që gjuha jonë është gjuha me vjetër në familjen indo-europiane, me vjetër se italishtja, po, sepse italishtja si që thashtë është shekullit 8, me vjetër se rusishtja, po, se rusishtja ka dalë nga slavishtja e përbashkët, por gjuha Shqipe është kras këtyre slavishtës e përbashkët, gjermanikishtës e përbashkët, latinishtës, ose gjuhve italike, ose gjuhve iranike, gjuhve indiane, bashkë me këto përbën atë familjen, thelbin e familjes indo-europiane, bashkë me armenishtën, që është dhe jo, bashkë me greqishtën e vjetër, edhe këto janë gjuhë shumë të vjetra në këtë familje. Nuk shtrohet në mënyrë shkencore çështja që cila është gjuhë më e vjetër nga këto gjuhë që përfaqësojnë gjuhët e hershme të familjes indo-europiane. Ato gjuhë që janë zhvilluar në periudhën historike, po, janë më të reja, por dhe këto kanë nënat e tyre. Latinishtja është nëna e italishtes, është nëna e frëngjishtes, e spanjishtes, e portugalishtes, e rumanishtes. Për shembull, por këto kanë trashëguar nga latinishtja fjalorin, kanë trashëguar sistemin gramatikor dhe se cila e ka fonetikën, se cila e ka zhvilluar në mënyrën e vetë. Kështu ndodhe dhe me fisin njerëzor, do me thënë nga një qift, nga një familje, dalin pastaj kushërin të parë, kushërin të dytë, kushërin të tretë, që zhvillohen se cili më vete dhe dalohen pastaj njeri nga tjetri. Si pas kushteve në të cilat jetojnë. Për shumë popuj skandinav shkuan në veri, në gadishullin skandinav, gjermanët mbetën këtej, anglezët shkuan në ishullin britanik, edhe se cili u zhvillua si pas rrethanave geografike dhe historike të veta.
Profesori, falenderoj shumë për të gjithë këtë panoramë, si thua, që bët për vjetërsinë e gjuhës shqipe. Gjuha shqipe është një gjuhë e vjetër. Nuk duhet të themi që është gjuha më e vjetër ose është një gjuhë e vjetër. Është trashëgimtarja e një gjuhë shumë të vjetër. Teoritë që e lidhin gjuhën shqipe me timin e natyrës. Po ato janë teori romantike. Romantike. Ka edhe në shkencë ka romantizëm. Edhe njerëzve ju pëlqen që të jenë si fis shumë i vjetër, që të jetë një familje shumë e vjetër. Familje vjetër quhet ajo që është e dokumentuar, që ka dokumente që është e vjetër, po të gjitha familjet janë të vjetra. Një familje mund të jetë e dokumentuar, siç janë familjet e aristokracisë që janë dokumentuara prej shekujsh. Mirë profesor, ju falenderoj shumë edhe për sot, për gjithçka për çollët, për emisionin tonë Gjuha dhe Komunikimi, koha e pyetjeve dhe për dëgjuesit e Radio Tiranës. Është koha e pyetjeve. Yeah.